Mirë dita të dashur miqë, ritakojme bashkë në një tjetër ditë plot diell të kësaj vere. Më pëlqeu, sepse në fakt kështu ishte kur erdha unë në studio dhe pastaj gjitha këta dy trëndafila që mbajnë akoma erë si dikur. Është e habitshme, në fakt, se ditët e sotme dhe luret kanë humbur shijen edhe aromën e tyre. Ndërkohë që në studion tonë ne mundohemi të sjellim gjithmonë produkte të freskëta, të shishme dhe mbi të gjitha të stinës. Në fakt, produkti që do të flasim sot është një ndërto që mund ta konsumojmë gjatë gjithë vitit. Pse do të thoni ju? Sepse është i that. Është një rush i that. Ndoshta shumica prej nesh dikur mund të mendonte që gjatë procesit të tyre të tharjes, frutat humbasin një sër vitaminash ose vlerash ushqyese. Nuk është as pak kështu, është krejt e kundërta. Gjatë procesit të tharjes, të gjitha këto vlera ushqyese koncentrohen dhe përqendrohen në një kokër shumë të vogël, rushi në rastin konkret. Unë do t'ju lëm me një klip shumë interesant që bën një përmbledhje të historikut të këtij, të kësaj kokre të vogël dhe më pas do t'jemi në studio me Mozën për zbuluar recetat e ditës. Rushi mendohet se u rrit që në vitin 2000 para erës sonë në Persi dhe Egjipt dhe rushi i that përmendet në Bibël gjatë kohës së Mojsiut. Davidit, mbreti të ardhshëm të Izraelit, thuhet se ju paraqitën 100 tufa rush të that, diku gjatë periudhës 1110-1070 para erës sonë. Grekët dhe romakët e hershëm i stolisnin vendet e adhurimit me rush të that, dhe rushi i that jepi si çmime në ngjarje sportive. Prodhuesit kryesor të sotëm të rushit të that përfshin Turqinë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat së bashku përbëjnë rreth 80% të prodhimit të rushit në botë. Vendet të tjera të rëndësishme, prodhuese të rushit të that, përfshin gjithashtu dhe Iranin, Greqinë, Kilin dhe Afrikën e Jugut. Industria e rushit të that në Shtetet e Bashkuara është vendosur kryesisht në Kaliforni, ku rushi i parë u mboll në vitin 1851. Rushi i that dhe frutat e thata janë ushqime të thjeshta të shëndetshme, të rritura nga natyra dhe të bëra nga burrat dhe gratë në të njëjtën mënyrë si mijëra vjet më parë. Njerëzit kanë shijuar rushin e that që në ditët më të hershme qytetërimit. Fenikasit dhe egjiptianët e hershëm ishin përgjegjës për zgjerimin e popullaritetit të rushit të that në të gjithë botën perëndimore, për shkak të ruajtjes së tyre afatgjatë dhe lehtësisë së transportit. Rushi udhëtoi me Christopher Columbin dhe shkoi deri tek George Washington në malin Vernon. Shkoi në polin e veriut në vitin 1908 me Robert Pirn dhe shoqëroi astronautin Scott Carpenter në hapësirën e jashtme në vitin 1962 më tej. Rritja e rushit lulëzoi në klimën e zonave të botës së re të Meksikës dhe asaj që tani është Kalifornia. Misionarët e sponsorizuar nga mbretëresha Isabela e Spanjës u dërguan në Meksik për të edukuar vendasit rreth fes, dhe po ashtu të çuan shumë informacion rreth varieteteve të rushit të that dhe mënyrës se si ai duhet të përpunohej. Në vende të ndryshme të botës, gjithashtu edhe në ditët tona, shumë persona i janë kushtuar rritjes dhe përpunimit të rushit të that. Ëmbëlsin e kemi dhe nuk është rush i that, po është moza. Mirë se erdhe. Mirë se të gjeta. Si çdo ditë në studion tonë, kemi s'kemi rush të that, kemi mozën që na sjell vetëm buzëqeshje të bukura edhe të ëmbla. Por jam kurioze se çfarë do të na sjellësh sot me produktin e me ditës. Me rushin. Tani rush i that shkon mendja dhe kabunia. Aty direkt, më thënë të drejtën tani. Kabuni me rush të that. Edhe kisha dhe shumë kërkesa, në fakt, për një kabuni. E di pse, ta them pse, sepse është një ndër ato pjata, le themi, të traditës që nëse nuk vazhdon të gatuhet, mund të humbas. Kur harohet. Dhe ne nuk duam që ta humbasim. Kështu që për të gjitha ato zonja që ndoshta nuk e kanë shijuar, nuk e kanë gatuar ndonjëherë, zonja apo zotrinj, ne do ta gatuajmë. Do ta gatuajmë sot kabunin. Mirë. Jepi. Hajde pra, kabunia do oriz. Po. Sot është tip pilafi me sheqer, okay. Edhe me rusë të tatë. Ma e pa këtë pikën e vogël të lutëm, që të hapë të... Po. Atërë, unë do punoj me masa, sepse kjo do masa. Unë për shembu, me që kam dëgjuar, nuk e di fare sa e sakt është, po duke cikur kërkom pak angazhim, dhe për këtë arsye, ndoshta evitojnë që ta kabunin. Po. Në fakt, nuk është se kabunia, çdo zonë krajinë e bën
Do më thënë e bën ndryshe. Kruja e bën me mish qingji, me mishin e qafës e qingjit. Tironcit e bëjmë pa mish, por me lëngun e mishit. Këti nga berati, nga tol, e bëjmë me jedhin dhe arra, jedhin, do më thënë, e bëjmë të ndryshëm, por ideja është e njëjtë, do më thënë pilaf me sheqer. Ok. Dakor? Që e thënë kështu, tingëllon gati që ditëm, por, sa e shishme është? Ja, apo ti nuk hapërë që ti? Jo, unë e kam ngrën, e kam provuar një në kruj, ishte shumë e mirë, por ideja në fund, edhe atyre e haja mishin, që kishte atë mishin më erdi pak, dhe më të nuk e suportova mirë, me gjitha të ishte e mirë, ishte shumë e mirë. Okay. Atyre edhim gjallë. Mund të të rëfej diçka? Më rëfej. Unë nuk kam ngrën asnjëherë kabuni në jetën time. Oh, e dy. Jemi dy. Të tjerë, ja. Unë kam ngrën. Të gjithë të tjerë dhe pas kam provuar. Unë kam ngrën, dhe më thëmë për e të pare dhe ngrën në një restorant, e jepni në fund si them ne ajo qerasja shefit, shtu i thonë kur jepni në fund. Kjo do gjalp, do unë për edhe dy masa orizi. Po duat të them që se ti e kishe me merak të madhë, po thoje gjithë zonjat din të gatuajnë, të bëndi qka tjetër me rrush të thatë, më të veçantë, më të ndryshme. Po mund të bëjmë, ne do bëjmë diçka, do bëjmë diçka. Një zonjë të rëndë. Që s'dita bërë. Që nuk e ka ngrënë ndë njëherë, jo më pëzaj, ta ke përkuar. Atërë, unë oda dy masa orizë, pëllëm të jatë orizin që më... Ta, orizë të uta. Panisë të uta. Orizë të thjesht, tradicional, nuk do ndo një orizë të thjeshtin, të kokër rumbullakun. E ka vërdisë me gjalpin. Unë ndjenjë aromë shumë të mirë. Po, ndjenjë aromë në gjalpit. Dhe, ndërko, unë kam vënë mishin e qingjit, e kam zirë ndërko këtu kam lëngun, dhe këtë qingjin e kam këtu, e kam bërë fije, paske fërë. E kam bërë fije, ajo dhe idhët në fund. Po, gjithë procesi është me lëngun e mishin e qingjit. Atere, në dy masa pilaf, kjo do dy masa sheqerë. Por unë sheqerin do edhe vash-a-vash. Sepse, ka, du më thënë, kur shikon këto formullat e kabunis, disa ja edhin sheqerin që në fillim, disa gatuajnë pilafin si pilaf normal, dhe në fund bëjnë një karamel me sheqerin dhe ja edhin në fund. Dhe më thënë, janë të dyja të vlefshme, por unë dhe bëjë si pas një formule që dikur një komshia ime Tironce, unë e kam parë dhe ma kam suar. Tani, ajo fakt dhe unë nuk e dija pse e bënte, i të pak sheqere, i të nga zjari, lën të pak tëftoj, i të prap sheqere dhe ishte gjithë kohën punon të kabunin. As njerë nuk e kam suar pse, sëmse thoshtë duhet tëftojet pak, dhe unë as njerë nuk e kam mësuar se pse kjo e linë të tëftojet dhe të bënte, dhe me të në këtë mënyrë. Ndërko që... Kur i thoja për mishin, e thoshte, jo, ne Tironë si të bëjmë pa mish. Edhe, do mundohem të bësja, jo. Që që ti, si shpi Tironë, mund të dhe të gatuash dhe të hanë e familiarisht, se zakonisht gatuan për vete, edhe pastaj gatuan për burin dhe djallin. Po, unë të bëjmë me lëngë mishi këtë, sepse bëhet me lëngë mishi. Atë pjesë nuk e eqim dot. Nuk e eqim dot. Se për ndryshe dhe ishte sultjash, besoj. Po, dhe ishte sultjash, su që unë dhe jetë pak sheqer, dhe bëj gradualisht të me pëndajat sheqerin. Më kujtoj që duhet në bush dhe një sheqer tjetër. Ka kujtoj unë. Më s'ki me raksat, në kesh mua këtu. Më kërkot shfar të duash. Dhe unë nuk e di si e bëjn ato të krujës, ta i restoranti që kam qënë, do më thënë e bënin me këtë model, apo e bënin me atë karameli në fund, por të premtoj që kur të shkendë njërë në kruj, do të kryes atë shefin. Sëpse ty nuk kishte vajtur mëndja, do njëherë, që do të pinë të dita që ti ta gatuaja në një studio televizive. Këshu që unë do filloj të jetë nga pak lëngë, dhe kjo idhet me avash-avash. Ati ishtu ka pakët se zdo na duen, kjo mba se do mduhet në fund, po... Për momentin mund t'i arkivojmë diku këtu. Arkivojmë diku aty. Ndjeva aromën e mishit, e lëngut mishit qingjit, vetëm nga kapaku. Dhe jedhim, në fakt ujnë, kjo e do me mas dhe kjo, si që është një me dy. Por unë, kërë kam provuar, ka dhe shumë më shumë uj, sepse tani orizi nuk është më si dikur.
Mban mend që dikur ne merrnim një oriz dhe na zihen te 1 me 2 dhe bëhej pilaf i mirë. Tani dhe kur bëjmë pilafin nuk është se na zihen shumë. Po pse thua orizi për shembull dhe thua ku diun uji, tenxherja? Mund ta ketë tenxherja. Elektriciteti. Po, se ne i bëni me furnella, nuk e di. Në fakt gazi, nuk e di si mendon ti, po në opinionin tim modest, është më i përshtatshëm për të gatuar. Po, unë në fakt me gaz gatuar. Shef. Por, tani varet me gaz, sepse ka gatime që bëhen me gaz, nuk është se jo, orizi mund bëhet edhe pa gaz. Dakord, po... Pilafi bëhet ja në këtë mënyrë. Është më lehtësisht i komandueshëm kur ti e ul zjarrin, ulet për një herë, kur e rritet për një herë, ndërsa kur e rriti gjithsesi. Ndërkohë po shkri sheqerin. Duket bukur shumë. Duket bukur që të shkrin sheqerin. Duket shumë bukur. Dhe unë atë shifja vazhdimisht që këtë e ishte. Ja. I shton të sheqer prap, pa. Një mas sheqeri, i shton të pak lëngu, nuk e dhe bënd të ullej temperatura edhe e vind të prap të zijej. Por, sepse e bënd të kjo, me të drejten, gjithë gatimi është proces kimik në parim. Dhe kjo e ka një, dhe më thënë, e ka një arsye që bëhet të tjilë, por unë nuk e kam suar këtë arsye. Dhe nuk e gjej dot as në librat e gatimit, të teknologjisë, do më thëmë. Që pse kjo duhet, unë për ullë, që temperaturën e ujit, se po zihen shumë, pavarësisht që e duhet të ngrohtë, të nxehtë, po... Shiko, po për mua s'ka as një detyrë në këtë mes. No, do t'japun detyrë aty. Po të ç'të bëj? Ti ç'të bësh? Atëherë do fillosh me një detyrë, sepse unë përveç këtij pilafi dua të bëj edhe ca si... E pra se më duk çudi. Topa energjik. Atëherë ti merr këtë, të ta japun këtë blenderin këtu. Dhe ti do na bësh to topat energjik me rush të that, me ja po dajë dashnjë këtë. Po kaloj pak në blender. Okej. Okay. Ja këtë qesë vetëm me tërshër. Po. Gjithë qesën e tërshërës. Po, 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 po. Së kompanisë po. Krik Krak. Më qenë se unë po ri këtu të tenxherja ime. Dijo, o moza, do me thënë, do jenë si ato... Si topsa, po. Jo, po them, me qënë se janë me tërshër, ushtë të tha, do jenë si ato baretat që bëmë para cakosh? Jo, baret do e bëjmë në formë topi, po. Pak a shumë ashtu është ideja. Okej. Okay. Atëre, atë jepi një kështu, bë pak. Jo, mjell, ja kisha këtu, ja kisha këtu. Por ti e o dhe atë s'ka gjë se kjo futë. A të në gjesh pjesë në sipër më. Se ngella këtu po është. Po sa të këmi ato pajisjet. Po nuk quhem do të pa gjetur atë. Ka pak unë. Ka pak unë. Të me thënë bërë një gabim të fuati. Jo, nuk e bërë, asë njësë për gabime. Ajo është ju do mësoj. Të me thënë, për zgabove nuk mësove. E, shumë vërtet. Êshtë ajo formula. Që gjonë për nëzirë prapë. Dhe më të në dresa ta shkryon të gjithë sheqerin, do e bëj pak të procedurë. Jam shumë mbrapsht. Se më i blerin. Ashtu da. Ashtu da bërë si gjusë mjeli, jo? Pa, dhe më të nasë shumë as pak. Apo... Ja, asë shumë asë pak. E kemë njërë. Shifa pak? Edhe më? E kemë njërë, ja. Mirë është. E kemë njërë. Atë e në një tasti. Do të shtojnë... Merë një tast të, ma, të matë, në më thonë... Merë atë tasin aty poshtë. Tjetri të mundë, se do shtojmë gjëra. Edhe më tasë? Që ta kesh, po... Më mi ta kesh më të matë. Se të kesh apsirë për të punuar, se sa të kesh të vogël. Okej. Okay. Atëherë unë kemi masën prapë të sheqerit. Heroj, kemi prapë, se kemi dyqane e kompanisë të uta këtu. Ja, kemi prapë të sheqerit. Po, knaqe, o shkriba. Po, knaqa, knaqa mune. Do mund të hedhim. Prapë të thikën e vogël mua. Tani, këtë mjellin e tërshërës do të hedhim këtu. Do të hedhësh aty. Për të gjithë miqtë që në ndjekin, ndërkohë që Moza është e impenjuar
në realizimin e kabunis, unë duke bërë disa topsa energjik i quan moza. Pa. Këtu do vëm tani moza, prit, më falin një sekondë. Çfarë do vësh tani këtu? Hë. Heqësh atë. E po ta heqë se do në angatrohen që... Si ke mësuar ca gjëra ti? Po, ja duke vjedhur zanatin. Shumë bukur. Këtu do gridhe rushin e fakt? Ja. Apo jo? Ja. Kaq. Kaq ishte. Kaq ishte detyra e tij. Idh pak, ajo është arë kokosi, më duket? Kjo është arë kokosi. Kateron dhe pak, dhe bëjtë të procedurë, se dhe lë orizin të zi, e së mërzisni. Mhm. Ata me jemi... Atere këtu të presim ty. Jo, i dhe arë kokosi, apë atë qese. Të gjithën? Ja, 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 ja. I dhe... Humsova keq me gjithë qese. I dhe gjithë brënda. I dhe 3-4 lukë. O, pak fare. Ta, e se do edhim dhe ato gjërat e tjera. Pastaj rushin e fatë. Kemi dhe rushin e fatë për të edhur. Po, po, e drejtë. Atëhere, marim lukën. Marim lukën. E grim. Që të hedhim 3-4 lukë. Prejt njërë 3. 1. 2. 3 dhe 4. 3. 4. Pra mjellë tërshëre dhe arë kokosi. Ose mjellë arë kokosi. Ngritin si temperaturë dhe ullë pastaj. Pa. Se si që dini orizi, pilafi nuk bëjt asë njëme temperaturë shumë të lartë. E drejtë. Atërë t'i shtoj dhe këtë sheqerin. Ha, ke nge lurë? Sigurisht. Se, qëfar të bënd të mendosh që unë disë si vazhdojnë një historia? Ja, një sekundë, se të të mësoj unë. Atere do i hedhim... do i hedhim pak vanilje. Pak vanilje. Pika. Disa po, pika. Do i hedhësh një lukë kafe, aq. Aq, u bë një lukë kafe. U bë, u bë. Ma the pasi e kisha hedhur, kështu që... Ka gjë. Unë dhe edhe këtu edhe shumë pak uj, a se do vion të të ndimoj. Dhe pasak dhe shof me sy këtë. Dhe këtu në këtë moment unë dhe edhe rushin e thatë. Kabunis. Kabunis. Që zakonisht është një oriz, të më dhe një mas orizi, që ishin ne bëm dy tasa, dhe një mas rushi thatë. E pesi të kujtova për... Sheqerin, e burrëre? Më kujtove, se e bëra vetë. Se kërë rushtë të tha, do. Ka qënë kërë pilafi Ali Pashajt. Pa, pa. Shë thonë. Ne kemi prapa të rushtat që ne mund të hapim. Rushtë të thatë ka, po s'ka Ali Pasha. Ali Pasha. Ali Pashaj e bëri punë vetë. Dishë... Tani, si që për vërre, unë nuk përja edhe mishin tani, sepse dua të bëjt dy pjata, një me mish, një pa mish. Okej. Dhe, me që ti e shumë gotës me durim të ma, zakonisht të jedin shumë karafila, por kjo në Tiranë nuk i të shumë. Dhe një dy karafila i copton të voçkla të voçkla, dhe ja i hi të... Sako, kisha pa gatuar me karafil. Për të marru një këshu dras, më falja. Jo, më falë ti. Atërë, në qovë se ke vullnet, edhe në një karafil tjetër, në t'i bëjmë këto kështu të voçkla, të voçkla. E di, karafili është një ndër ato aromat e fëmiris. Shumë mirë. Kam përshtypjen për shumë njerës. Êshtë kështu, si kur u thtonë me njëherë në ka, edhe këthehesh pas. Këtu i edhim dhe ca kanel, që mërë atë njërën. Sa duhet të bëjmë si këto? Apo e bërë vetë? Jo, nuk e kam bërë akoma. Po pres nga ty. Të kanelën po ta lëtë ty për këto top të atë atë. Okej. Okay.
dhe ajo, kur i thoja unë asaj, nonës që, po mirë, ti edhim dhe këshu si për jo, thoshte, se ne tironës të bëjmë kabunin elegante. Au. Këshu thoshte. Ja dhe kjo ishte ere. Kabuni elegante. Elegante, thoshte, është elegante. O mëza, po pse duhet të zvogluar kë? Po jo, se duhet të jetë sa kokra karafili këtu edhe. Duhet ja, ja, këshu, ca këshu, pak, ja, kaqë. Se nuk duhet të lesh të copë të madhe, që të marja të aroma. Okay. Po sa i bukur u bë nga sheqeri kafë? U bë nga kanela, themu. Ah, kanela. Kjo të një, do kone vetë për të zirë. Me pak kapakun të lutem, dhe unë dhe ja ullë pak temperaturën, sepse kjo nuk duhet të vlojë këshu kaj shpejt, po. Dhe më basë dhe shtoj prap ujë. E lëmë të zirë? Elon, atërë, deri tani kam bërë tërshërën miel, i kam shtuar 4 lug arë kokosi dhe 1 lug vanilje lëng. Po, lëng vanilje, dhe jedim pak kanel, 1 lug kafe kanel. Po, e pas. Lur, e pe. Do jedim gjalp kikiriku. E ka përceve... Malin e sheqerit, e ka përceva shumë. Qalë kikiriku, apapapapa. Do bësi. Do bësi, edhe mune kam do bësi. Dhe po jetë të mjaltë. Edhe kë. Tani besoj të gjithë e kuptuan përse ti quan top të energjik. Pa, pra, është shumë energjik. Dhe do jetë dhe rushin e thatë. Qalë kikiriku dhe mjaltë dhe rushin e thatë. Më kapësh një pako aty nga të flikratut. Preve ashtë të si ta mësova unë. Atere, këtyre toptave mund t'i idhni edhe bëronicë edhe, po ne me që kemi rushin e thatë në fokus, ne do e bëjmë e rushë të thatë. Një grusht. Po do e ose... Dë. Ja. Mund t'hemi një kupë kam bërun, unë nuk e pashë sa ishte ajo. Nuk të vura retys se sa o dhe të shërë. Për shërë, më the hithë gjithë pakon. E, dhe nuk e di sa është, për s'ka gjë. E. Se ne nuk do... Nuk do të bëjmë për shumë vetëm 10 top, sa mund të bëjmë 20. Anë tere unë në të duratat i diti që t'i sjellë gjithmonë, të do rezat. Sepse duhet të bëjmë topa. Dhe unë do bëjmë sepse këto në gjithë brumi, kështu që unë e punoj gjithmonë me do rezat. Këtë që nga pjesa me vështirë, përëndaj... Pjesa me bukur. Me bukur dhe më me përgjegjësi për mua. Po, se? Qa përgjegjësi e ka? Përgjegjësi se duhet të bëj topat e mirë. Të bukur të bukur, topa do bësh, se s'do bësh në i shkenc. Hami, hami dorez, futu. A, po flisim me dorez. Po i flisja dorez, se ka ngesur. Aha. Po, da. E ta është brumi, nuk? Ajde, tani. A, do t'a bësh njërë me duar. Njërë me duar, edhe kjo s'ta duhet më. Që të unifikojmë pra të shërën me gjalpin e kikiriku dhe me mjaltin. Do t'i fusim në frigorifer pas taj që të vinë? Këto du në... Përgjësish du në 10-15 minuta që të lidhë... Ajo lidhët mirë dhe ne s'kemi nevoj t'i fusim tani, por... Që t'i kesh për shumë mund sektorojnë dërë 30 ditë. Mund t'i lësh pak në frigorifer sa të bën të lidhura dhe... Të janë një ushqim shumë i mirë që ti mund marrësh një top me vete, ke si snack fëmive, mund t'ja uja për si snack. Se shtajmë në gjalp kikirikun, që përse përmë them që është mirë të lidhet kjo. Pas kemi bërë një sasi industriale biskotash, ose topash, brumi për topa, mish për top. Mish për top. Dhe çdo gjë tjetër për top. Sa? Sa të duash kemi bërë, për ne do i konsumojmë, kështu që... Më një top të se cili nga këta që janë këtu, iku. O, moza, po një mund të hashë, se ato lojë përqëndrimi kalorik që ka kjo... Me pëta e gjithat të gjelpë në kikirikut, se unë e kurseva, se mendova, se... Se pe që kisha bërë unë, përse... Se mendove, se... E thita jo të shëra, e thita të shëra të gjithë.
Ti po pret bësh topin tënd, ë? Të jap një provun, do të thon për provë. Ta. Po patjetër, më duhet një model. Modeli. Ku do t'i mbështesim ato? Në një pjatë i mbështesim. Marr një pjatun? Merr një pjatë. Një pjatë të cekur. Është aksioni im i preferuar. Aksion, jo, që ke qef ti. Ja, se vitur akoma. Ja. Pjatat e Komodita Home. Pa. Atëherë, po ta jap masën, ti mund të bështopë. Okej. Okay. Ua, këtë që nga... Jemi një tokë. Kolla e fare. Vazhdoja. Që të vë? Pa bëja top, se kam për shumë të rumbullatë. Mos e shtëngo shumë. Po pse atëherë mos u tregoje ashpër me ushqimin. Po ta jap, po mos të shtrëngoh shumë. Unë gjithmonë but bën ato, sepse tash ato prandaj lihen që them 10-15 minuta që të ngjiten mirë në frigorifer. Shkatrova. Ah, Blerina. Blerina. Po më fal. Bëje, bëje. Atë ngjesh edhe një herë mirë, ngjesh edhe një herë mirë. Nëse, që gjë ka... Sepse bashko gjak të kikirikut, me tërshërën, me rushin e fatë, okay. Edhe shkrim dhe nga temperatura duarve shkrim pak. Atere, ja. Zonja, dhe zotrin. Mba në mëndë kur bëm arancinin që tam but. Pa, pa. Mba në mëndë se dhe sa bukur i bëra. Që shuk i bëra dhe aq but. Por, zonja dhe zotri, nëse kishit planifikuar punë për ditën e sotme, ose pazare, ju mund të dilni në pazar tani, dhe kur të ktheheni pas gjysmëore, unë do jem akoma duke rrumbullakosur këtë biskot, këtë top. Ja, ja. Okej, okay, besoj që ky është një rezultat i kënaqshëm. Unë do të vetë vlerësohem. E bunë janë për në zgjien, për duhet të atithi ujnë të tërë. Kupton, e njësh me do ati që tani... të shkri gjalpi dhe të bashkohet me atë. Kuptova teknikën. Të shërën dhe me... Ha, ashtu. Dhe kur bën formën, dhe ja për shavash. Sepse tash, ato duhet të lidhen. Pa. Dhe duhet ko. Eshte sa të kuptoj logikën më shumë se sa gjërat e tjera. Ndërkohë që ne nazien dhe kabunina edhe. Ne sot vetëm mbëlsira, bomba. Vetëm bomba kemi sot ne për të ngrënë. Ja, dhe një. Firmato do thoja. Që mban firmën Blerina Sheho. Pa. Blerina Sheho e ke për shumë bukur. Po pra. Shikota një që ndodhë. Nga durimi i tepërt, në topin e tretë, Blerina, e bën më të madhë. Ska gjë. Që të mbaroj sa më shpejt brumi. Ka problem. Si s'pas ka problem. Ka, po që dhe bësh? Si që dhe bësh? Problem ka, po që dhe bësh të ja. E bëra unë. E bëra? Topin. A një këshu janë të punë. Okay, me pak durim, me pak vullnet. Ndërkohë që ne vazhdojmë të rumbullakosim, që vërtet kush na ndjek të mos iki dhe të vazhdoj ditën, unë them të vëm një material tjetër, një klip me informacionet të tjera, që kanë sigurisht në thelb rushin e thatë, dhe kur ju të kthejnë mishë të dashur, nga ky material do të gjeni të gjithë topat e bërë. Më poshtë do të njohim me varietetet e rushit të thatë, por gjithashtu dhe me mënyrën se si thahet ai në vende të ndryshme të botës. Varietetet më të rëndësishme të rushit të thatë janë Thompson Seedles, një rush i zbeht pa fara, i njohur edhe si Sultanina në Kaliforni, Muscat ose Alexandria, një varietet me fara të mëdha, i njohur gjithashtu si Gordo Blanco në Australi. Varieteti i White Hapnut njihet në Afrikën e Jugut. Varietetet të tjera të rushit të thatë me rëndësi lokale përfshin gjithashtu kishmish të rumbullakët, rosaki, datjer, manukla, gjithashtu dhe Cape Courant. Rushi i thatë mund të përcaktohet nga metoda e tharjes, natyrale, e zbardhur me arë e tjerë. Forma me të cilën tregtohet, me fara, e lirshme, me shtresa,
vendi kryesori origjinës, si për shembull Malaga, Smyrna e të tjerë. Klasat e madhësisë apo edhe cilësia. Rrushi natyral thahet në diell në gjendjen e tij natyrale. Kokrat e tij janë të zeza ose gri, kafe dhe me lulëzim natyral të paprekur. Dhe karakterizohen nga një lëkurë mjaft e ashpër. Rrushi i zbardhur me ngjyrë të artë prodhohet nga rrushi Pafara Thomson, i zhytur në 0.5% salc dhe i ekspozuar ndaj dioksidit të squfurit pastarjes. Ato kanë ngjyrë të verdh limoni në të verdh të artë dhe përdoren kryesisht në produktet e furrës. Rrushi i thatë i zbardhur me squfur trajtohet paraprakisht njësoj si i zbardhur në arë, vendoset në tabaka ose lihet në diell për 3 deri në 4 orë. Më pas enët grumbullohen dhe tharja vazhdon për disa javë në hije. Produkti i përfunduar duket si dyll kremoz dhe me ngjyrë të verdh, paksa të kuqërremt. Rrushi i zhytur në sod ose i zbardhur me sod rrjedh nga rrushi Thomson Seedles, i zhytur i nxehtë në salcë të holluar, por jo me sulfur. Më pas thahet në diell me një dehidratues. Nëse thahen me shpejtësi, ato janë kafe të lehta në kafe të mesme, mesatarisht të buta dhe me shije të butë. Rrushi i thatë i zhytur në vaj dhe leksias zhytet në një tretësir të holluar solule, mbi të cilën është hedhur një shtresë holl vaj ulliri. Ato thahen në tabaka në rrezet e diellit dhe kanë ngjyrë kafe të mesme në të errët. Rrushi i thatë është një burim i shkëlqyer hekuri për dietën. Ja, pra klipi mbaroi. Ktu e mori në dorë moza situatën edhe topat mbaruan, janë të gjithë gati dhe jemi drejt fundit edhe të gatimit të kabunis. Është deri në këtë moment pa mish, pra me lëng mishi, por pa copëza mishi. Sepse moza kishte dëshirë që ta ofronte në dy variante. Me mish dhe pa mish. Lëngun e mishit e ka ajo, nuk... Si atëherë të keni parasysh që kabonia do të çikohet të ri, por ne për ta po e nxjerrim, po e tregojmë dhe kjo mund të rik shumë me këtë nxehtësinë vet, me zjarrin e fikur, mund ta mbulosh me një peshqir dhe ta lësh. Ta lësh akoma. Gjithsesi ne do e shërbej. Po bëhet më e bukur, bëhet më shijshëm. Lidhet më mirë, domethënë. Tani është e nxehtë ajo dhe mirë, në rregull. Atëherë un po shërbej. Ne nuk durojmë, se jemi të paduruar. Nga që jeni të paduruar? Po. Por të lutem, ju që do e gatoni në shtëpi, duhet ta lini ashtu si lini pilafin me, un po et shumë pak pamish, sepse pamish vetëm një kërkesë kisha. Kjo është kabunia pamish. O moza, dua ta të bëjmë, nuk e di nëse do të na realizohet, po autorja mund ta mbaj shënim. Të bëjmë një drek një ditë. Ta kthejmë studion këtu si restorant të vogël, me 2-3-4 tavolina, edhe të ftojmë teleshikuesit tanë më të zjarrt. Patjetër. Ata që na ndjekin më së shumti edhe na shkruajnë. Po, po, edhe duhet na e tregojnë menun, ë? Na e thon ata menun. Apo t'ja u bëjmë ne surprizë. Jo, surprizë. Me produktin e ditës ne vendosim 2-3 tavolina, kështu si në ato trattorite e vogla italiane. Po, patjetër. Patjetër, ti do më ndihmosh mua? Unë do shërbej ujin, verën. Pjesën tjetër unë e bëra me mish. Do argëtoj... Do bëra me mish e bën kruja. Po, njërë me mish, tjetërën pa mish. Në sy, ndoshta nuk e kemi shumë të dalushme, po... Ja, nuk dalohet. Nuk kanë të mish dhe ha, se e kishe bërë fje të manë si se, dhe më thëmë. Dhe bëhet me qafën e dashit, dhe ne kishim mish dashi këtë, ja, dhe me mish. Keni mirë tu, apo do të vëz shtoptat në mes? E, s'ka gjë. Ja. Ma pe syrin, po nuk ka problem. Pa syrin tënd. Ka buni me mish qingji, ka buni pa mish, por me lëngun e mishit të qingjit, dhe topa energjik me tërshër, vanilje, arë kokosi, rrush të thatë, gjallë kikiriku, mjaltë, dhe që të keni dhe që t'ju mbaj do lapi, ose që t'ju ofrojnë sponsorat tuaj. Ne për fatë të mirë, mes të utës edhe krikrakut, kemi një zgjedhje shumë të gjerë. Të falenderoj, të lumë shinduart, unë do të presë, madje do presë që ajo të qetësohet edhe të bëhet ashtu si që the, dërkoj që ju të dëshërmi që provojeni,
Ndiqni hap pas hapi të gjithë procedurën, nëse nuk na keni ndjekur nga fillimi, ashtu siç e bëri Moza, e gjeni në rrjetin YouTube, në kanalin e Radio Televizionit Shqiptar. Mos u largoni ndërkohë, sepse ne do të flasim më pas për gjitha vlerat ushqyese të rrushit të that dhe shumë shërbime të tjera të përgatitura nga gazetarët tanë që ndronë me ne.